Po lëre ti më, unë po them çfarë tendencë ato bëhen. Po. Pra, ai është ul tash, ai është po i putoj të lut ty, çfarë po se dëgjove ti? Të lut ama në Riola thuj atë që thuj atë u imponu. Donte ti përgjigjesha, po, po nuk doja të më imponohej përgjigja nga askush. Kjo e Riola. Dhe të dy në një gojë. Kjo e Riola, di pse vjen tash, ta them unë, sepse ai shikon jo pozicionim. Po të kishte pa i pozicionim, nuk vjen me të thonë. Kupton logjikën? E di, kupton. Bravo. Dhe këtë gjë duhet bësh kujdes, më jep një shok. Më jep një shok kështu. Cigare, po. Më kuptove çfarë po them? Dhe kjo është ajo gjëja tash, ai unë i them kam pas alans me këtë, ai çmendet. Ai bukoset fare, ai s'ka besim te ajo. E pash që ti për me nxjerrte besimi ja the. Po pse çka kujtote? Ai s'ka besim. Tak ja boni direkt. U pre, po dhe i erdi busqeshja kur ti the për u vure. E pash, po s'doja me reagu, e dija që do me nxjerrë që gjasme s'ka pra besim. Dizi ka mu këta kavje më kavje, adi që i bëjmë këtë një vore, këtë i shpirti janë. Ja, do dali njëri ditën e... Do dali edhe nuk... Jo, do dali njëri dhe nuk... Do dali njëri nuk do kënë ko me u dukë si ashtë mardhë një reali apo falë, co pa mera. Po doli ajo dhe ne dikjo, shi që do bëj me ju dyja, që lufte do bëj për ju të dyja. Për ty e, se për Rozën ne nuk e konsiderën për. Unë mendoj që... Se Rozën e ka atlet. Rozën me fëtën mi thonë, por Rozën, je suki dhe kryu. Por që... Ti e ke vetë ndorë pas të, bëjë që dushë, vetëm kujdes. More, di këtë gjë, unë tendencat nga i kam pa dhe aja kam evidentu, Mario, Romeos po, gjithmonë. Po duke i lanë shtigje, njërzore, duke është ti keqë. Po ku e di... Duke është ti keqë. Shtigjet, duke i lanë, se jemi njërë, se kemi mardhenjë. A e shi që a thot ati, a i të komplementon ty, duke thënë, mardhenjën që kam unë matë gocën, mardhenjën që kam unë matë gocën, Po s'ka lidhje mërë ju, më ka nejtë të afer, kur kam qenë keqë, kaqë. Po s'më linë, nuk du me këtë fut këtë diskutim momentalisht këtu fare. S'më hynë